Si mund është që të kërkosh prej një njeri cili ka qeni ndjekur, ligjërisht që ai të kryej i punë ose bjen vendimet cilat i kërkon qeveri ose cilat i kërkon kuvendi Republikës Kosovës njësër. Njërë që kanë dalë këtu në opinion, sepse është kryu në përshtypë në opinion se VV-ja, cila ka qenë pushtet, nuk bashkëpunon me listën sërbe. Tani delë që jo vetëm që ka bashkëpunu, por delë që ka qenë një loj koalicioni me listën sërbe, sepse ti nuk mund të kërkosh nga shefi grupit parlamentar të listës sërbe, që ata të vinë kuvend, të votojnë për një legjë, ose të votojnë për një gjykatës të gjykatës kushtetuse, ose të vend, ose për çështje që janë me rëndësi për Kosovën, dhe të mos kesh marrëveshje me ta, të mos kesh një lloj marrëveshje, sepse ajo nuk ka ndodhur me partitë të tjera të cilat ka qenë në opozitë, që është shumë brengosë. Çështje të tjera, pastaj janë çështjet cilat kërkojnë edhe përgjegjësi morale, edhe përgjegjësi etike, edhe përgjegjësi ligjore të ashtë si mundesh që të kërkosh prej një njeri cili ka qeni ndjekur, ligjërisht që ai të kryej i punë ose bjen vendimet cilat i kërkon qeveri ose cilat i kërkon kuvendi Republikës Kosovës njësër.